Prej pas ditës së martës, vatrat e zjarrit që janë shfaqur në zonën e Qardhakut janë ende aktive. Bëhet fjalë për më shumë se 5 hektar të përfshira nga flakët, shumica prej të cilave bimësi e ulët, por edhe dushkë dhe pisha. Ndërhyrja me mjete zjarrfikse ka qenë e pamundur për shkak të terrenit të thyer malor, ndërkohë që vetëm sot është bërë mundur që forcat zjarrfikse të depërtojnë në brendësi të pyllit të Qardhakut. Edhe pse pamjet ata kanë mundur të ndërhyjnë për lokalizimin e flakëve me mjete rrethanore, ndërkohë që burimet pranë tyre bëjnë të ditur se për shkak të terrenit të thyer kanë të vështirë të lokalizojnë flakët, të cilat vijnë të zbresin ndonse me intensitet të ulët. Burime pranë bashkisë Devoll bëjnë të ditur se prej mëngjesit të sotëm 20 forca të shërbimit zjarrfikës dhe pyjor kanë zbritur në terren, ndërkohë që sipas tyre mendohet të jenë djegur rreth 5 hektar me bimësi të ulët dhe drure. Sipas asaj që bëjnë media autoritetet lokale, zjarri në këtë pjesë të Barkmaleve të Moravës është i qëllimshëm, teksa nuk përjashtohet mundësi që të jetë shkaktuar edhe nga refugjatët e lindjes së mesme që kanë krijuar në këtë zonë një shtek kalimi nga Greqia në drejtim të vendit tonë.